Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mbylli mbrëmjen e sendës rinumërimin e votave në 64 qendra të votimit në qarkun e Tiranës. Rezultatet treguan në përfundim të rinumërimit se lëvizjet e votave janë në kufi të gabimit njerëzor, pasi doli që PDU mori vetëm 6 vota më shumë se sa rezultati fillestar i 25 qershorit. Nga rinumërimi u konfirmua rezultati i 25 qershorit, ku në qarkun e Tiranës Partia Socialiste mori 18 mandate, PD 11 mandate dhe LSI 5 mandate, ndërsa PDU nuk mori dot mandat për vetëm 31 vota. Për të kryer procesin e rinumërimit, KQZ ngriti 4 grupe. Vendimi për këtë proces u mor pasi u pranuan kërkesat ankimore të dy partive, PDU dhe PS.